nuk ishte më koha jone art. Barazimi në Poloni dhe fitoria ndaj Belgjikës kishin mbetur prapa, por Shqipëria ende mund të krenohej me kombëtaren. Me Mustën, Zmianin, Tahon, Demolarin, Muçën apo Mingën, talenti nuk mungonte. Kjo ishte periudha kur Spanja njohu për herë të parë përfaqësuesen shqiptare, pasi Barcelona i kishte provuar se sa i vështirë ishte flamurtari i Vlorës. Për fat të keq, ishte fillimi i fundit. Shpresat për sukses u tronditën që nga disfata 0-3 në Austri, por gjithsesi përballë Shqipëri-Spanjë, për eliminatorët e Europianit në 30 vjetor 1986, meritoi të hynte në histori. Me golin e shkëtij Muçës dhe me 70 minuta futboll intensiv, ekipi i trajnerit Agron Sulla i fitoi respektin e spanjollëve. Edhe pse hyjet e Realit dhe Barçës përmbysën shifrat me golet e Arteçes dhe Alonsos, pavarësisht penaltisë humbur nga Çendo, pritur nga Musta. Ishte dueli i parë me Iberikët dhe i vetmi ku konkurruam. Nëntorin e 1987, pikërisht kur flamurtari mund të dhe Barcelonën, Shqipëria nuk la gjurëm në stadium në Sevilljes, duke u thyër 0-5. Klasi dhe stili i spanjollëve nuk na dha asnjë shans, as në sfidat e mëvonshme. 5 ndeshje, 5 humbje me vetëm 2 gola të shënuar dhe plot 24 të psuar. Vështirë që ndonjë rival të na ketë turpëruar kaq rënd. Për fat të keq, Spanja na ndoli përballë sërish kur nuk dinim se si ishim. Në dhjetor 1990, Shqipëria ishte në prag të ndryshimit sistemit dhe pak kush e kishte mendjen tek futbolli. Sërish shkuam në Sevilje ku këtë heru mund të mërën 0-9. Histori më vete takimi i kthimit në eliminatorët europianit i duhej të luhej në dhjetor 1991. Spanja kërkoi nga UEFA që të mos luhej në një vend në kaos ku ishte thënë se kishte vetëm 6 ditë bukë. UEFA ktheu përgjigje vetëm një ditë para ndeshjes, duke pranuar kërkesën dhe spanjollët u kthyen nga aeroporti ku kishin edhe 200 kg ushqim me vete. Pavarësisht protestës së Federatës Shqiptare, ai takim nuk u luaj dhe nuk u llogarit. Dy duelet e fundit ishin 0-3 në Spanjë në 1992 dhe 1-5 në Tiranë një vit më vonë. Kan kaluar 23 vjet që nga ajo kohë dhe të dyja skuadrat kanë ndryshuar. Spanja kaloi epokën e saj më madhështore në vitet 2008-2012 me dy tituj kampionit Evropës dhe me një kupë të botës, duke dominuar futbolin rrudhull si pak të tjerë. Gjermania, Holanda dhe Italia provuan me radhë forcën e saj. Shqipëria gjithashtu s'ka krahasime të shkuarën, edhe pse nuk mund të fitojë trofe. Arriti kualifikimin e parë historik në një turne të madh në Euro 2016. Në Francë shënoi gol dhe fitoi për herë të parë. Sot do të tentoj një tjetër të papritur dhe ndoshta është hera e duhur për të thyer tersin spanjoll.